ta themi dhe po. Ne nuk po jetojmë. Ne nuk po jetojmë gjatë kësaj kohë, ta themi kronologjike, po ato që tham, po kemi smundje. Dhe gjendja smundje mund të quhet vdekje. Si, jemi në hamë. Si përcaktoni smundjen? Çfarë është smundja? Smundja është mungesë, smundja është fillon, ose ma mirë me tha, smundja është gjendja jo comfortable, ose jo ato që na duhet ne, por e kena impunu, ose e kena tha, unë e kam një fjalë që në gjendje meditative, smundemi. Smundemi, smundje. Nuk mundi të jemi të shëndetshëm. Dhe mungesa e shëndetit që më varët nga një sistem i tërë, që është për shembull si mirë mbajmë qelizën, e për me mbarë qelizën do të ushqehet, a e qeliz me ato që ka nevojë qeliza, me meditim, e atëherë, si kur terri nuk ekziston, smundjet mund të quhet ignorancë e trupit. Humbja e inteligjencës së qelizës është smundje. Dhe kthimi i inteligjencës në... Ka qeliza inteligjencë? Qeliza, po si mund të krijon jetën, qeliza, fotoni është inteligjent.